Marco Presidente me gol edhe sot Ignacio, gol e korritin me eventuaj. Jam shumë i lumtur për golin në aspektin personal, por ajo që më zonë bi gjitha sigurisht është fitoria e ekipit dhe ishte një fitore shumë e rëndësishme, sepse vini pas rezultate negative dhe kishim nevojë në këtë moment që ta fitonim ndeshin. Kobi, fakt shkaj në tre këndesh, e mendohet që të shkonte aty për e goditit? Them drejtën, kur momentin që e mora Tobin u futa nga qendra më shumë për një krosim në shtyllën e dytë, sigurisht në drejtim porta sepse ato janë dhe udhëzimet që marrim, por në atë lloj forme mendoj që shkoi më mirë se ç'e prisja unë. Konkurrencë me Golashinën ose brenda skuadrës. Po, është kënaqësinë vetë, zakonisht edhe në stërvitje ndonjëherë bëjmë shaka, por në rolin tim them drejtën ajo që më intereson më shumë është performanca pozitive, pavarësisht goli është një plus më shumë. Sa vlen kjo fitore për ndeshjen me Tiranën, pas moralisht si shkon vllazni? Vlen shumë sepse është kemi kohë 4-5 ditë për përgatitur ndeshjen me Tiranën dhe do jemi gjatë gjithë kohës në stërvitje pozitiv dhe një entuziazëm dhe një frymë mirë, kështu që na ndihmon të përgatisim ndeshjen e radhës. Do të dy vllaznia sot. Po vjen ajo vllaznia që kërkojnë ti? Në vend dytë, por me të them drejtën kemi shumë punë për të bërë, pasi na pret një ndeshje shumë e vështirë. Çdo ndeshje ka karakteristikat e veta dhe ne duhet mundohemi ta zgjidhim në mënyrën më të mirë. Jemi në një moment tani kemi bërë një kthesë pozitive, duhet të stërvitemi fort dhe uroj të vazhdojmë kështu. Përdisi herët po një apel për tifozërin, ndoshta vlen që sot. Apel për tifozërin, mendoj se për ndeshjen me Tiranën. Pa diskutim për ndeshjen me Tiranën, ata mendoj kanë qenë gjithmonë një mbështetje shumë e madhe për ne dhe pa diskutim që do të jenë pranishëm, vetëm unë duhet t'i falenderoj me gjithë zemër dhe shpresoj të jenë shumë dhe të na mbështesin siç kanë bërë gjithmonë. Dedikim për golin e sotëm? Golin e dedikoj Luizit.